Në Barazim 3-3 është mbyllur miqësoria e luajtur në stadiumin Loroboriçi të Shkodrës mes Vllaznisë Vendase dhe Teutës Mysafire. Të parët kanë kaluar në avantazh dursakët me autor Ergys Peposhin që në minutën e 4 të ndeshjes. Më pas nuk vonohen edhe 5 minuta më vonë Vllaznia barazon 1-1 me kapitenin Bekim Balej. Teuta do të marrë përsëri kryesimin kur Shkodrani Antonio Marku, që këtë sezon futbolistik luan për dursakët, shënon golin e dytë për ekipin e tij në minutën e 30 dhe që edhe pse është një ndeshje miqësore, nuk feston në shenjë respekti për vitet që ka luajtur me uniformën e Vllaznisë. Megjithatë, gjatë minutave nga mbyllja pjesës së parë, Vllaznia barazon 2-2 me një gol plot teknik të Teriut Kevin Dodaj. Edhe pse Kuqeblut prollojnë më shumë lojë duke këmbgulur në zonën mike në kërkim të golit të avantazhit, janë përsëri dursakët që godasin portën e Vllaznisë duke shënuar golin e tretë me anë të Muço Boçit në të 51-ën minutë. Minutat në vazhdim të trajnerit respektiv Thomas Bërdaric dhe Edi Martini japin më shumë hapësirë lojtarëve të stolit, ndërkohë që ritmi lojës dhe emocionet nuk mungojnë të jenë të pranishme. Atëherë kur mendua se Teuta po largohet nga Shkodra e fituar 2-3 në këtë miqësore të gushtit 2024, pikërisht në minutë përpara mbylljes së krejt ndeshjes, ekzekutimi i perfekt i një goditje dynimi diagonale nga Ildi Gruda shkon drejt për drejt në rrjetin e dursakëve, duke fiksuar kështu barazimin 3-3. We want to give everybody minutes. Në këtë takim I kemi dhënë secilit minuta për të luetur, në përgjithësi sot bëm një punë të mirë si ekip. Mendoj se po shkojmë në rrugën e duhur. Ne kemi disa pjesë të ekipit ku mund të rritemi në vazhdimsi. Në ndeshjen e sotme u bëm 6 gola dhe kjo tregon gjithçka për punën që po bëhet. Kemi lojtarë të rinj të cilët duhet të punojnë shumë që të kenë mundësi të luajnë në nivele të larta. Siç u pa, dhe sot duhet të jemi më të kujdesshëm në disa aspekte, por na duhen edhe zgjidhje. Tre herë lojtarët morën mendime jo të duhura dhe nuk dhan pak. Tre dhurata për ekipin e Teutës. Ne duhet të jemi të fokusuar tek esencialja, të mos shpërqendrohemi në funksion të ekipit. Objektivi I mërkatës është për afrimin e një lojtari që të rrisim cilësinë. Jemi duke kërkuar një lojtar nën shtëri, I cili do të jetë zëvendësues I balit, pasi edhe ai nuk ka mundësi të konsumohet në çdo takim. Kemi shumë lojtarë të rinj me të cilët po punojmë dhe duhet të paraqesim një formë të mirë që të meritojnë aktivizimin. Ne shpesh harrojmë se ka dhe gabime individuale, siç u pa dhe kundër Valurit, por e përgjithshme është e mirë. Jam pozitiv se kam vërejtur se ka rritje në ekip me punën që po bëhet. Sot më pëlqeu loja ofensive që realizuam. Shpresojmë të kemi dhe dy takime të tjera para përballjes së parë të kampionatit, që t'i japim edhe minutat e tjera lojtarëve të rinj. Pavarësisht se kishim tre mungesa shumë të rëndësishme formacion, na vleti. E dishim që Vllaznia është më përpara me stërvitjen se na. Sepse na direkt nga puka që kemi bërë fazë preparatore na kthy, kam të ishin të lollëna, kena bërë dy ndihmë stërvitje edhe gjë që kena para se marr këtu. Gjithsesi ja vleti sepse krijojmë një ide më qartë, kemi edhe jemi edhe dy javë para kampionatit, kështu që jemi në konsolidim të formacionit të parë, mendoj që djem lutën mirë. E, normalisht bëjnë gabime, po gabime që do vinë duke u mbyll. Por në përgjithësi jam I kënaqur. Kemi edhe dy ndeshje miqësore gjatë javës, mendoj edhe këtë javë që do të konsolidojmë edhe më tepër, do të futena më imësisht në ndeshje. Besoj që fundi javës tjetër edhe fillimi I kampionatit na gjejnë gol. Mendoj që objektivat tona janë të qarta për me dalë në katërshe. Mendoj ja dalim ose dalim, nuk e di se kampionati gjithë ekipet hyn për me dalë në katërshe. Unë besoj tek grup, besoj tek këta lojtarë dhe shpresoj dhe mendoj që do ja dalim.